Një javë pas zjarrit ende s'ka adres për fajtorët e tragjedisë, ekspertët gjermanë ende nuk kanë ardhur. Zaev pasi të përfundoi hetimi, do t'jap mendimin tim për dorëheqjen. Nesër mbahet seancë përbashkët mes qeverive të Kosovës dhe të Maqedonisë së Veriut. Presidentja e Komisionit Evropian viziton Ballkanin, Ursula von der Leyen premton investime në të ardhmen. Nxënësit nuk kanë libra dhe tableta, ministrja Carovska tregon procedurat se si mund të sigurohen ato. Të ndruar shikues, përshëndetje. Edhe pse ka kaluar një javë nga zjarrin e të tovë ku humbën jetën 14 persona, ende nuk ka asnjë adresë për fajtorët. Kryeministri Zoran Zaev pret raportet e gjeteve të ekspertëve gjerman dhe më pas do të shprehë mendimin e tij për dorëheqjet për rastin tragjik në të tovë, ndërsa ekspertët e paralajmëruar ende nuk kanë arritur. 7 dit pas zjarrit në spitalin modular të Tetovës, në cilin jetën e humbën 14 persona, ende nuk ka asnjë adresë për fajtorët e tragjedisë. Spitali modular u doq për 3 minuta, ndërsa arritja e 4 ekspertëve gjerman shtyhet nga dita në ditë. Ardhja e tyre u paralajmërua menjëherë pas zjarrit. Madje kryetaria e komunës së Tetovës, Teut Arifi, tha se kanë arritur. Megjithatë, edhe sot nga qeveria than se ekspertët pritet të arrijnë këtyre ditëve. Zëdhënësi i qeverisë Dushko Arsovski edhe sot tha se ekspertët gjerman pritet të mbërrin këto ditë dhe do të jenë pjesë e hetimeve të mëtejshme. Organet hetimore janë të pavarura nga ekzekutivi. Ne si qeveri i presim ato të dhëna dhe apelojmë për një hetim më të shpejt dhe sqarim të rastit. Prokuroria priti 5 dit për të dërguar hetues në Ministrinë e Shëndetësisë dhe në Spitalin e Tetovës për të marrë dokumentacionet e ndërtimit të spitalit modular dhe po aq dit për të kërkuar elaborat për furnizim të energjisë elektrike nga EVN Tetov. Ndërsa, dorëheqjet e ministrit, zëvendësi të tij, si dhe të dy drejtorëve të spitalit të Tetovës, kanë mbetur në sirtarët e kryeministrit. Kryeministri Zoran Zaev sot tha se është duke pritur raportet e gjetjeve të ekspertëve gjerman dhe më pas do të shprehë mendimin e tij për dorëheqjet për rastin tragjik në Tetov. Zaev tha se do të jap mendimin e tij lidhur me dorëheqjet kur të bëhen të ditura gjetjet nga ekspertiza dhe forenzika. Jo, vetëm do të përsëris atë çfarë kam deklaruar me gojë dhe me shkrim nëpërmjet komunikatës. Do të presim raportet forenzike, përfshirë edhe ato gjermane të cilët duhet të kompletohen në afat sa më të shpejt. Procedurën e udhëheq prokuroria publike dhe unë vetëm mund të dërgoj apel për atë çfarë e kërkojnë qytetarët dhe ajo është që të përfundoj në tërësi në mënyrë profesionale dhe eksperte dhe sa më shpejt që mundet, sepse qytetarët presin përgjigje. Kur do të kumtohen gjetjet nga ekspertiza dhe forenzika, atëherë unë do të them edhe mendimin tim për dorëheqjen e drejtorit ekonomik, drejtorit të spitalit klinik të Tetovës, zëvendës ministrit dhe ministrit të shëndetësisë. Kujtojmë se të mërkurën rreth orës 21, qendra COVID në Tetov u kapluar nga zjarri, ku jetën e humbën 14 persona. I gjithë objekti u doq në një kohë rekorde, ndërsa ndërhyrja zërfikësve dhe të afërmve të infektuarve me koronavirus që ishin aty, ndihmuan që të shpëtonin 12 pacientë tjerë. Pas presionit të opinionit, ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe dhe zëvendësi Ilir Hasani dhanë dorëheqje nga funksionet e tyre, së bashku me dy drejtore të spitalit të Tetovës, Artan Etemin dhe Florin Besimin. Qeverit e Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe Republikës së Kosovës, nesër 16 shtator 2021 do të mbajnë mbledhjen e parë të përbashkët. Qeverit e të dyja vendeve të udhëhequra nga Zoran Zaev dhe Albin Kurti në këtë mbledhje të përbashkët do të jenë në përbërje të plotë në kuadër të agjendës për vizitën e qeverisë së Republikës së Kosovës në Maqedoninë e Veriut. Krahas ceremonisë së pritjes zyrtare, para mbledhjes së përbashkët të dyja qeverive do të vijojë takimi tet-a-tet mes kryeministrave Zaev dhe Kurti si dhe takime dypalëshe të ministrave në qeveritë e të dyja vendeve. Mbledhja e përbashkët e qeverive të Maqedonisë së Veriut dhe Kosovës do të mbahet më njëherë pas takimeve të kryeministrave dhe ministrave ku është paraparë në shkrimi solemn i më shumë memorandumeve dhe marrëveshjeve për bashkëpunim. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen tha se investimet në Ballkanin Perëndimor janë investime në të ardhmen e Bashkimit Evropian. Von der Leyen paralajmëroi se para fundit të këtij muaji do të thojë në rajon për dërguar sinjalin e fortë për vazhdimin e procesit të zgjerimit.
Investimet në Ballkani Perëndimor janë investime në të armën e Bashkimit Evropian. Për këtë qëllim BE është duke zbatuar planet të veçanta për investime në vendin e rajonit. Kështu tha sot presidentja e Parlamentit Evropian Ursula von der Leyen në fjalimin vjetor për gjendjen e BE-s në një seancë plenare të Parlamentit Evropian. Ajo përsëriti qëndrimin e bllokut për procesin e zgjerimit dhe siç tha, rëndësinë që ka Ballkani Perëndimor për të armën e BE-s. Von der Leyen paralajmëroi se para fundit të këtij muaji do të udhtojnë në rajon për të dërguar sinjalin e fortë për vazhdimin e procesit të zgjerimit. Para fundit të muajit, do të udhtojnë në Ballkan për të përçuar angazhimin ton për antarësimin e BE. Ne e kemi detyrim këtë të rinjme, që besojnë në të ardhmen evropiane. Ne porrisim investimet në Ballkanin Perëndimor, me një rreth të tretën e prodhimit të brendshëm bruto të rajonit. Investimi në të ardhmen e Ballkanit është një investim për BE-n. Ajo foli edhe për masat që kanë ndërmarrë BE-ja, prej se ka nisur pandemia e koronavirusit, duke përmendur, si shta, suksesin e blokut në vaksinim, ndihmën me vaksina për vendet të tjera të miratimit të planit për që ndihmuar shteteve antare për rimëkëmbje ekonomike. Von der Leyen foli edhe për krizën në Afganistan, duke premtuar rritjen e ndihmës humanitare të BE-s për qytetarët e këtij shteti, i cili muajin e kaluar ka rënë nën kontrollin e militanteve taliban. Ministria e Shëndetësisë është në komunikim të vazhdueshëm me Komisionin për Sëmundje Infektive dhe po diskutohet për gjendjen epidemiologjike në vend dhe nëse është e nevojshme do të ndërmerren masa të reja. Ministri i Shëndetësisë Venko Filip që ka njoftuar se në qendrat e Covidit ka shtretër të mjaftueshëm për hospitalizim të pacientëve. Ministri i Shëndetësisë Venko Filip që paralajmëron masa të reja kundër koronavirusit. Ai përmes një postimi në profilin e tij të Facebookut ka shkruar se virusi për momentin ka shtrirje të gjerë dhe se janë në komunikim të vazhdueshëm me Komisionin për Sëmundje Infektive dhe nëse është nevojshme do të ndërmerren masa të reja. Ai ka shtuar se mëngjesin e sotshëm në koordinim me drejtoret e klinikave është biseduar për kapacitetet spitalore, gjendjen e të sëmurëve dhe situatën aktuale epidemiologjike. Në qendrat e Covidit ka shtretër të mjaftueshëm për hospitalizim të pacientëve. Periudhën e ardhshme mund të rritet nevoja për hospitalizime që kërkon qasje serioze dhe koordinim e cila po menaxhohet me sukses. Shtretër shtesë për mjekimin e pacientëve me Covid ka dhe të njëjtit mund të vendosen në dispozicion çdo moment. Ndërkaq Filip që ditë më parë dha dorëheqje nga posti i tij si ministri i Shëndetësisë. Për si që tha i akt moral nga tragjedia në Tetov, ku shpërtheu zjarrin në spitalin modular dhe mbetën të vdekur 14 persona ndërsa 12 të tjerë të lënduar. Ndërsa kryeministri Zoran Zaev ende nuk e ka miratuar të njëjtën, pasi si që thot ai pret të përfundojnë të gjitha hetimet dhe më pas do të vendosë. Bashkimi Evropian do të siguroj 140.000 euro mjete humanitare që të ndihmoj familjeve që mëse shumë të goditën nga zjarë që shpërthyën në vendin ton ka fundi korikut. Mjetet janë pjesë e kontributit përgjithshëm të BE-s në fondin për ndihmë urgjente gjatë katastrofave të Federatës Ndërkombëtare të Kryqit Kuq dhe Gjysmë Hënës e Kuqe. Mjetet mbështeten edhe nga Kryqi Kuq Kombëtar që do të ndihmojë në dërgesën e ndihmës së nevojshme, duke llogaritur ushqime dhe produkte tjera të nevojshme. Ndihma humanitare është për 12.600 persona të goditur. Maqedonia e Veriut u përfshin nga një valë të nxehtë që shkaktuan zjarre dhe u shkaktuan dëme të mëdha në disa rajone të vendit. Ministri i Arsimit Mila Carovska ka deklaruar se janë duke ndërtuar një sistem të përkryer të arsimit. Ministria ka reaguar kështu pasi që i është kërkuar që të shpjegoj mungesën e tableteve dhe faktin se detyrojnë që të fotokopiojnë librat. Ministria ka thënë se ekziston një procedurë për nxënësit që nuk kanë mundësi të sigurojnë tableta dhe që duhet ta ndjekin. Nuk ka sistem të përkryer, por po ndërtohet sistemi përkryer. Kështu deklaroi ministri i Arsimit dhe Shkencës Mila Carovska gjatë konferencës së saj për media, e pyetur në lidhje me mungesën e tabletave që disa nxënës po hasin në vitin shkollor, dhe në mungesë të tyre nxënësit mbeten të detyruar të fotokopiojnë librat për të mësuar, ndërsa sipas Carovskës nxënësit që nuk kanë mundësi të blejnë pajisje digjitale, duhet të njëjtën ta marrin nga komunat dhe shkollat, ndërsa përderisa nuk mund të furnizohen as nga komuna as nga shkolla, atëherë ministri i Arsimit është detyruar të dhurojë tabletë ta për të gjithë nxënësit që kanë probleme të tilla. Uçenicite kujto. Nxënësit të cilët nuk kanë mjete financiare për të bler pajisje digjitale, e njëjta duhet të kompenzohet nga shkolla. Dhe kjo është sqaruar qartë. Ministria ka dhuruar 10.000 tablete si plotësim për të gjitha tabletet dhe mjetet elektronike që i kanë shkollat. Përsëri se në interesin e nxënësve është që të ketë pajisje digjitale dhe jo libër të shtypur.
numri librave të shtypur është lëshuar deri tek bibliotekat e shkollave, që si bike e partë të kënë si liber në bibliotek, dhe dyta është për nëzënëse që në kushte shtëpije nuk kanë pajisje digitale të e përdorin. Ndërka që në lidhje me pretendimet se në disa shkolla numri nëzënësve në përklasat e i kalon atë se sa është lejuar, Carovska tha se Inspektoriati Sanitar Shtetror duhet të kryej inspektime në përshkolla, në nëse kjo është e vërtet atë erë kemi të bëjmë me thyrje të ligjit. Numri nëzënësve që mund të regjistrohen në një klas nuk mund të jetë 37, në asë një shkoll, asë njëherë, dhe nëse ndodhë ndo një rast i tillë, është direkt thyrje ligjit. Inspektoriati shtetror duhet të kryej inspektime dhe mendoj se institucionet kompetente për këto çështje duhet të reagojnë shpejt dhe të mos diskutojnë për problemin, por të zgjidhim ato probleme. Ministra gjithashtu shtoi se për momentin nuk ka indikacione për ta ndryshuar modelin e mësimit dhe se epidemiologët dhe Komisioni për Sëmundje Infektive janë në ndjekje të vazhdueshme të gjendjes epidemiologjike në përshkolla dhe në momentin kur do të ketë indikacione se duhet të ketë ndryshim të modelit. Carovska tha se janë të gatshëm të qasen në atë mënyrë. Policia ka arrestuar një 33-vjeçar nga Shkupi pasi në shtëpinë dhe në banesën e tij ka zbuluar dy laborator të improvisuar droge. Gjatë bastisjes në shtëpinë e tij në bulevardin Asnom të kryer me urdhër gjyqësor është zbuluar një laborator improvisuar për prodhimin e marihuanës, pas shka janë konfiskuar 71 rrënj kanabis sativa, disa pako me marihuan, disa deg që ishin në procesin e tharjes kavanos dhe paketime të tjera me fara nga marihuana, informoi Ministri e Punëve Brendshme. Gjatë bastisjes është konstatuar se personi shfrizon edhe një banes në rrugën Aradat Partizane në pronësitë e gjyqit të tij. Gjithashtu me urdhër gjyqësor është kryer bastisje në atë banes dhe është zbuluar edhe një laborator tjetër. Personi në fjalë është arrestuar dhe pas dokumentimit të rastit ndaj tij do të ngritet padi adekuate. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka thënë se ideja e Open Balkan është rrezikshme për Ballkanin Perëndimor. E para e shtetit Kosovës gjatë qëndrimit në Gjermani tha se kjo iniciativë po përpiqet ta zëvendësojë procesin e Berlinit, i cili sipas saj e vonon integrimin evropian dhe nuk duhet të ndodhë. Osmani, duke diskutuar për të ardhmen e Kosovës, kritikoi Serbinë edhe për mos hapjen e arkivave për personat e zhdukur. Ndërkohë, tha se Kosova do të jetë konstruktive në dialog, por nuk pranojnë të diskutojnë për integritetin territorial, statusin e Kosovës dhe nivelin e tretë të qeverisës, siç është asociacioni. Ish-kryeministri i Shqipërisë Sali Berisha do të nisë sot lëvizjen e tij për një parti demokratike më të bashkuar, më të fortë dhe më të hapur pasi u përjashtua nga grupi parlamentar nga Lulzim Basha. Takimi i parë do zhvillohet në një hotel në kryeqytet me Demokratët të Tiranës. Ish-kreu i qeverisë ka njoftuar se kjo foltore do të nisë nga Tirana, por do të vazhdojë më pas në gjithë vendin. Të dashur miq, po nisim ciklin e foltores për një parti demokratike më të bashkuar, më të fortë dhe më të hapur. Foltoria do të jetë një bashkëbisedim me demokratë dhe demokrate që nis në Tiranë dhe do të udhtojnë në mbar vendin. Jeni të mirëpritur. Rroft Partia Demokratike, ka shkruar Berisha. Lulzim Basha përshtoi Sali Berishën nga grupi parlamentar një natë para nisjes së legislaturës së re të dalë nga zgjedhjet e 25 prillit. Kryedemokrati tha se kjo ishte zgjidhja vetme pas vendimit të Departamentit Amerikan të Shtetit që shpalli Berishën non grata. Nga ana tjetër, Berisha ka akuzuar Bashën se po vepron për interesat personale duke cilësuar vendimin për shkarkimin e tij pas armë Edi Ramën për interesa personale të kreut PD-s. Ndërkohë kryesia forumit rinor të PD-s ka kërkuar referendum për vendosur nëse Berisha duhet përjashtuar apo jo. Korea e Veriut hodhi dy raketa balistike në det, thanë shefat e përbashkët të Kores Jugut. Si pas tyre, raketat u hodhën të mërkurën drejt ujrave të bregut lindor të Gadishullit Korean. Në një deklarat të lëshuar për media, thuhet se autoritetet e inteligencës jugkoreane dhe amerikane janë duke analizuar detajet, ndërsa Korea e Jugut ka forcuar pozicionin e saj mbi qyrës kundër Kores Veriore. Testimi raketor është kryer pas samitit me temë Korea e Veriore që mbajtën dje në Tokyo diplomatët e SHBA-s dhe Kores Jugore. Edhe raketave vjen pak ditë pasi Korea Veriore tha se ka testuar raketa lundrimi me rreze veprimi prej 1500 kilometrash.
të paktën 10 persona humbën jetën dhe disa të tjeru plagosën, kur një person shpërtheu veten në një tyqan çaj në kryqytetin e Somalisë. Dadir Hasan, një oficer i policisë në kryqytetin Mogadishu, tha për agjencinë Anadolu se sulmi vetvrasës shënjestroi një dyqan çaj të frekuentuar nga njerëzit pranë një baze të madhe ushtarake në Mogadishu. Është herët për të shpallur numrin aktual të njerëzve që u vranë ose u plagosën në sulm, por deri më tani ne dimë se u vranë të paktën 10 persona përfshir ushtar, tha Hasan. E shtoi se disa njerëz, shumica e tyre civil, po ashtu u plagosën nga shpërthimi i vetvrasës dhe ata u dërguan me urgjencë në spitale për trajtim. Asnjë grup akoma nuk e ka marrë përgjegjësinë për sulmin e vetvrasës, por policia pajisoi terroristët Al-Shababit se janë pas sulmit. Al-Shabab, një antare Al-Qaedës, ishte pas një sulmi me kamion në tetor të 2017-s në Mogadishu, ku humbën jetën rreth 600 persona dhe u konsiderua si sulmi më i keq në historinë e kombit. Këtu e mbyllim këtë edicion lajmeve të ndruar shikues, ju vazhdoni të qëndroni me televizionin Shenja për të takuar sërish në orat 18:55. Mirëmbrëmje vetë.